Armiqësisë që ka ndaj jush, qytetarë dhe qytetare të diasporës, kurrë, kurrë mos harroni Kapshticën, se si ky i pashpirt, se si ky i pander, se si ky antishqiptar, ju la ju në tokën e askujt në Kapshticë, në kohën e Covidit. Në kohën e Covidit. 4 ditë, 4 ditë, la shqiptarët, akt i cili në të gjitha konventat ndërkombëtare të Organizatës Kombeve të Bashkuara përbënte krim kundër njerëzimit. Ky është. Miqtë e mi, fushata jonë është eprore, sepse ne vim me program. Ai vjen me sharje, shpifje, ai bën klonin, bën çdo gjë, vetëm që të maskoj 130 milion euro të vjedhura me djegësin e Tiranës, të maskoj 8300 metër katror dhe vilen dy herë sa Enver Hoxhës në Surrel, në një kohë kur kishte deklaruar gjithsejt 3800 euro. Do të maskoj 120.